Altelecom dhe Eagle Mobile shpërndan në çmime për 4 fituesit e konkursit të shkruajmë bukur gjuhën shqipe. Qëllimi ishte nxitja dhe përdorimi korrekt i gjuhës tonë nga nxënësit e shkollave nëndjeçare dhe të mesme. Fituesit e konkursit shkruajmë bukur gjuhën shqipe, një iniciativë e Altelecom dhe Eagle Mobile. Iniciatorët tonë se synuan motivimin dhe përdorimin korrekt të gjuhës tonë për nxënësit e shkollave nëndjeçare dhe të mesme. Në ceremoninë ndarjes së çmimeve ishte i pranishëm drejtori i përgjithshëm i Altelecom, Orhan Xhoshkun. Deva Medar, bir savaşçi, një marrëdhënie fillon me gjuhën dhe po ashtu edhe një luftë fillon me gjuhën por dhe mbaron me gjuhën. Ne e kemi mbështetur një listë të tillë dhe kemi përfshirë 10 nxënës nga gjithë hapësira shqiptare, përgatitja e këtyre të rinjve, përgatitja si intelektual dhe përgatitja padyshim edhe nga ana gjuhësore. Do të ndihmoj vendin në zhvillimin e tij dhe do të sjell mirëqenie për ta dhe për vendin e tyre. Aktiviteti është mbështetur dhe nga drejtoria e arsimit parauniversitar. Në të ardhmen, kjo do të përbëj për ne një detyrim të madh, sepse pjesëmarrja do të jetë, domethënë aktivitetet duhet të organizohen nga Ministria e Arsimit, mbase me mbështetjen e donatorëve dhe të tjerë, por është ajo që neve të nxjerrim mësime në lidhur me pasaksisë që kanë nxënësit fëmijët tanë në rrezim të shprehurit dhe të krijimit të shprehur në gjuhën shqipe. Ky projekt ishte i bazuar në përdorimin e drejtë të gjuhës shqipe. Në këtë konkurs morën pjesë më shumë se 200 nxënës nga gjithë Shqipëria dhe rajoni. Krijimet e tyre janë vlerësuar nga 4 personalitete të gjuhës shqipe, si profesor doktor Xhevat Loshi, profesor doktor Kolet Topalli, profesor doktor Ardian Marashi dhe doktor Agron Tufa.